Madam Speaker, the President of the United States. Ceremonitë e rastit nuk munguan, por për shkak të pandemisë, fjalimi I Presidentit Joe Biden në sesionin e përbashkët të Kongresit u ndoq nga vetëm 200 të pranishëm në vend të 1600, siç ndodh zakonisht. Mesazhi I tij kryesor për popullin amerikan ishte se roli I demokracisë dhe I qeverisë është I pamohueshëm. Ne jemi duke vaksinuar vendin, po krijojmë qindra mijëra vende pune, po japim rezultate reale që njerëzit mund t'i shohin dhe t'i ndjejnë në jetën e tyre. Po hapim dyert e mundësive, po garantojmë barazi dhe drejtësi, tha presidenti Biden. Ai e vuri theksin tek plani për familjet amerikane për 1.8 trilion dollarësh që synon të zgjerojë arsimin dhe kujdesin për fëmijët, një plan I financuar pjesërisht nga taksimi I amerikanëve të pasur. Kjo përveç paketës 2.3 trilion dollarësh për infrastrukturën që ai njoftoi në muajin mars. Plani për vendet e punës është një plan për të ndërtuar Amerikën, tha presidenti Biden. Zoti Biden e mbajti fjalimin e tij të parë para Kongresit më vonë se shumica e presidentëve, jo vetëm sepse donte të jepte përparësi fushatës masive të imunizimit, por edhe për shkak të shqetësimeve të sigurisë. Vetëm 4 muaj më parë, mbështetësit e presidentit të atërshëm Donald Trump sulmuan Kongresin në përpjekje për të përmbysur fitoren e zotit Biden. Ishte sulmi më I rëndë ndaj demokracisë sonë që nga lufta civile, tha ai. Tani presidenti Biden po e paraqet programin e tij para të gjithë amerikanëve, duke përfshirë mbështetësit e zotit Trump. Ai po I reklamon politikat e tij si konkurrencë patriotike dhe vështirë se dikush mund të dilte kundër kësaj. Po ashtu po flet për faturën e planit të infrastrukturës si plan për vendet e punës. Përsëri vështirë që dikush të dalë kundër gjërave të tilla, thot Todd Belt I Universitetit George Washington. Zoti Biden përsëri bëri thirrje për një legjislacion rreth armëmbajtjes dhe në një kohë kur po shtohet numri I imigrantëve në kufi, I kërkoi Kongresit të miratojë faturën e tij për imigracionin. Lidhur me politikën e jashtme, presidenti Biden foli për tërheqjen e trupave nga Afganistani, kërcënimin bërthamor të Koreas Veriut dhe Iranit dhe sprapsjen e veprimeve agresive ruse. Ai paralajmëroi se presidenti kinez Xi Jinping e ka tepër seriozisht synimin për shndrimin e Kinës në vendin më të rëndësishëm të botës dhe se kundështarët e Shteteve të Bashkuara I kanë varur shpresat te polarizimi I shoqërisë amerikane. Ata vëngishtin tek imazhet e turmës që sulmoi Kapitolin si provë se dielli po perëndon në demokracinë amerikane, por e kanë gabim, tha presidenti Biden. Zonja e parë, Jill Biden, nuk solli të ftuar si shëndodh zakonisht për të ilustruar agendën e presidentit. Ajo I priti ata në mënyrë virtuale dhe mes tyre ishin një infermiere emigrante, një aktivist për kontrollin e armëmbajtjes dhe një adoleshent transgjinor. Tim Scott, I vetmi senator republikan afrikano-amerikan në Kongres, u përgjigj në emër të partisë së tij, duke minimizuar përpjekjet e presidentit Biden kundër pandemisë. Falë operacionit shpejtësia e dritës dhe administratës Trump, vendi ynë është tani plot me vaksina të sigurta dhe të efektshme, tha ai. Për herë të parë, dy gra shoqëronin në podium një president gjatë fjalimit të tij në Kongres, nën presidentja Kamala Harris dhe kryetarja e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi. Përkatësisht e dyta dhe e treta në pozitë pas presidentit, duke shënuar një moment historik në politikën e Shteteve të Bashkuara.